është tragjike historia jonë. Nderojmë të huajt dhe vrasim njëri tjetrin pas shpine. Po, përse ky mallkim i hidhur? Kjo rrejtje shekullore që ka bërë vend midis nesh, dhe asgjë s'ka ndryshuar, më besoni. Do flasim për fundin e hidhur të firmtarëve të pavarësisë, atyre që sakrifikuan aq shumë për Mamëdheun, në kushtet e një robërie 500 vjeçare. Duket se një dore kujdesshme ka qëmtuar emrat e atdhetarve shqiptar dhe ka hartuar platformën e ekzekutimit tyre. Me siguri është vazhdimi strategjisë jugoslave për të eliminuar nacionalistët aq shumë të lidhur me fatet e Shqipërisë. Ju e dini fundin tragjik të Ismail Kemalit, e helmua në Perugjat Italisë. Po e dini kush e helmoi? Dy shqiptarë që kishin hyrë dhe dalë disa herë në ambientet e hotelit ku qëndronte diplomati shqiptar. S'ka rëndësi nga ishin kosovar, çam apo nga krahina tjera, ata ishin shqiptar të shitur. Shikoni pra çfar fuqie ka tradhtia. Pak kohë para vdekjes, i bindur se historia do t'i jepte drejt larg pamësisë së tij ndaj kërkesave legjitime të popullit shqiptar, beu i vlorë se la të shkruar testamentin e vet. Paqja në Ballkan nuk mund të rivendoset duke sakrifikuar drejtat e kombeve tjera. Pa i ushtuar Shqipërisë nga anë e veriut Kosova dhe nga anë e jugut Qamëria, nuk mund të shtrohet qetësia në sinisin e Ballkanit. Ishin ditë të fundit i jetës ti, ato ditë të qëndrimit në Perugjat Italisë, i kishin shkaktuar një gjendje të rëndë mendore dhe fizike. E megjithatë, ai nuk ishte nguruar dilte para shtypit. Për të mos e lënë në harres misionin e tij, Ismail Kemali ftoi më 23 janar 1919 në hotelin Burfani, ku kishte qëndruar korrespondent të disa gazetave italiane që ndodheshin në Perugia. Atë situatë të vështirë kanë rrëfyer Luigi Gurakuqi dhe dy djemtë e Ismailit. Vdekjen e tij e njoftoi me një komunikat të veçantë gazeta italiane L'Unione Liberale. Po, qëfar ndodhi pas këtaj me familjen e Ismail Kemalit? Familja përndoqën, njërin nga djemtja burgosën për armbajtje paleje. Pensionin e veçantë që gëzonte ideatori pavarësis e ndërpreu qeveria komuniste. Familja jetoi në kushtet e një varfërie ekstreme. Një nga djemtë e tij kërkoi takim me Enver Hoxhën dhe i shprehu shqetësimin e tij, por diktatori i dha përgjigjen e prerë. Pensioni nuk ju takon. Duket e pabesueshme, por është e vërtet, asnjë qeveri e mbarshme s'kishte guxuar ta merrte një vendim të tillë poshtërues. Këtë fat patën edhe personalitete tjera, pjesëmarrës në kuvendin e Vlorës dhe firmtar të pavarësisë. Ti referohemi disa çaste i publikimi të dita më 28 nëntor 2018 për të sjellë detaje interesante. Për shembull, Bedri Pejani u arrestua në Shkodër dhe me një korrik 45 u dërguan në Pej. Atje u dënua me vdekje. Vdiq para se të ekzekutohej. Intelektuali tjetër ishte Lefnosi, u arrestua më 8 gusht 1925 nga forcat komuniste në Tiranë. Pastaj u përfshi në një proces së bashku me atë Anton Harapin dhe Malik Bushatin. Gjyqi ndaj tyre u zhvillua në Tiranë më 1 deri në 12 shkurt 46. Gjykata ushtarake Tiranë deklaroi fajtor dhe dënoi me vdekje për aktivitetin si regjent në vitet 43-44. Si rjedhoi u pushkatuam Tiranë më 20 shkurt 1946. Atdhetjari tjetër ishte Qazim Kokoshi. Atë arrestuan më 19 mars 1946. Ndati u zhvillua një proces i parregull gjyqësor. E megjithatë gjykata ushtarake e Vlorës e deklaroi fajtor dhe dënoi me burgim. Nga këtë trajtimet e bërë ndaj tij nuk rezistoi gjatë dhe vdiq në burgun e Vlorës në vitin 47. Një tjetër nacionalist ishte Shevket Daj. U arrestuam 16 shkurt 45 e akuzuam për lidhjet ngushta me ballin kombëtar. Këshilli gjyqësor pranë komandës së qarkut Elbasan e deklaroi fajtor dhe dënoi me 30 vjet burgim. Përpara gjykatës me kërkesën e avokatit mbrojtës i pandehurit deklaroi: "Në vitin 1912 kam qenë delegati i Elbasanit në kuvendin e Vlorës. Kam nënshkruar aktin e pavarësisë. Në kohën e pushtimit turk, unë, duke lënë karrierën në fushën e drejtësisë, jam bërë mësues i thjesht për t'i mësuar shqiptarëve gjuhën shqipe, duke shërbyer në Dibër. Vdiq në burg në vitin 46. Këtë fund tragjik pati edhe Zinia Baskanina, u zgjodh drejtori i përgjithshëm në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Me fillimin e luftës dytë botërore, Kanina u bë pjesë e ballit kombëtar për kramitat frashërit. Në vitin 1951 u arrestua dhe u burgos nga komunistët.
Edhe Ferit Vokopola u arrestua me 20 shkurt 45. Po cilat janë kontributet e këtyre adetarve? U ju një kurështar dhe më digjoni. Dom Nikol Kaqori u zgjodh të në kryetari qeverisë Vlorë. Gjatë kryengritjes së Kurbinit në vitet 1905-1907, hyri si ndërmjetës midis popullsis dhe administratës osmane. Ishte pjesëmarrës në Kongresin e Manastirit në vitin 1908 dhe në Kongresin e Elbasanit në vitin 1909. Ishte përfaqësues i krahinës Durrësit në Kuvendin Kombëtar të Vlorës, ndërsa vetë Bidibra kishte marrë pjesë më 1909 në Kongresin e Dibrës, mbështeti alfabetin me shkronja latine të Kongresit Manastirit. Më 28 nëntor 1912 në krye delegatëve Dibrës mori pjesë në Kuvendin Kombëtar të Vlorës, ku u zgjodh kryetari pleqësisë. Ka luajtur rol të rëndësishëm në organizimin e kryengritjes shqiptare të vitit 1913 kundër pushtimit serb në zonat e Dibrës. Delegati tjetër ishte Babdut Karbunara, përfaqësues i Beratit në Kuvendin Kombëtar të Vlorës. Në këtë kuvend ai u zgjodh antari pleqësisë. Kishte kontribuar për hapjen e shkollave shqipe në Berat. Firmtari tjetër Elmas Boce ishte pjesëmarrës në organizimin e degës lidhjes shqiptare të Prizrenit në qytetin e Gjirokastrës në vitin 1880. Ndimoi hapjen e shkollës shqipe Liria në qytetin e Gjirokastrës. Në nëntor 1912 u zgjodh delegati Gjirokastrës në Kuvendin e Vlorës. Me siguri keni dëgjuar për Jani Mingën. Ishte ndërnismëtar të hapjes klubit patriotik Labria dhe të shkollës parë shqipe në Vlorë në vitin 1908. Në nëntor të vitit 1912 u zgjodh delegati Gjirokastrës në Kuvendin e Vlorë, ndërsa Recep Mitrovica mori pjesë si delegati PEIS në Kuvendin Kombëtar dhe ishte njëri nga nënshkruesit e deklaratës pavarësisë. U zgjodh senatori i Kosovës në Këshillin Kombëtar të Lushnjës. Firmtari tjetër Dimitër Tutulani zgjidhe delegati Beratit në Kuvendin Historik të Vlorë. Në vitin 1918 ishte delegat në Kongresin e Durrësit dhe në vitin 1920 në Kongresin e Lushnjës. Në vitin 1925 ishte kryetari Bashkisë Beratit. Një emër i njohur është edhe Xhelal Koprencka. Ishte nismëtar për hapjen e shkollave shqipe në vitin 1908 në Skrapar. E zgjidhe delegati Skraparit në Kuvendin e Vlorës dhe ishte një nga 20 firmtarët. Zgjidhe antari pleqësisë, ndërsa firmtari Hajreddin Cakrani në vitet 1908-1909 bashkëpunoi ngushtë me klubet adetare Labria të Vlorës dhe të Filatit. U zgjodh delegati Mallakastrës në Kuvendin Historik të Vlorës. Ishte pjesëmarrës në luftën e Vlorës kundër pushtuesve italianë. Një tjetër figurë e njohur ishte Ilias Vrioni, zgjidhe delegati Beratit në Kuvendin Historik të Vlorës, 4 herë kryeministri i Shqipërisë dhe disa herë ministri i jashtëm, si dhe ministri plotfuqishëm i shtetit shqiptar në Paris. Poeti dhe publicisti Murat Toptani u zgjodh delegati Tiranës në Kuvendin e Vlorës. Pas rënjes qeverisë Vlorës, Esat Pasha Toptani, kushriu i tij, i dogji shtëpinë dhe një pjesë të madhe të pasurisë që ndodhej brenda, libra, korrespondencën dhe disa antikuar. Unë undalët e disa prej emrave, sepse ata janë 20, është Mitat Frashi, Luj Gurakuki, Spiridonilo, Thanas Floqi, Dimitër Zografi, Ferit Vokopola, Mustafa Kruja, Gjemal Delialisi, Dimitër Berati e tjerë. Faleminderit.